Për sa i përket Arsenalit, është një skuadër e cila këtë vit bind fort. Unë e ndoj që ndeshim e Tottenhamin, më pëlqeu skuadra, që ndeshim transfer, luajti bukur, mori 3 pikë me shumë vlerë. Padyshim është një dëm. E shfrytëzoi mirë atë momentin e humjes së City-t përballë Manchester United, nuk më pëlqeu diçka në fund. Sjellja e trajnerit italian Conte, karakteristikë me shqiptarin Xhaka, edhe ai është kthyer, është treguar gjak nxehtë, është kthyer dhe mendoj sepse mund të marrë edhe ndëshkim. Qoftë Conte, qoftë Xhaka, por për sa i përket Arsenalit, them se ky është viti topçinjve. Se ndodhin vetëm me Xhakën këto, se në fakt ka qenë shpesh në qendër të këtyre. Është temperament shqiptari, është temperament shqiptari. Tipi i tij, sërto me si. Tipi, temperamenti i Xhakës. Edhe në botror, ne pam emocional, është emocional.